Universiteti i Korçës dhe Universiteti Politeknik i Tiranës kanë nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi për programe të përbashkëta të studimit. Programe këto, sipas rektorëve Dimitër Bello dhe Andrea Malaqari, synojnë ndërkombëtarizimin e këtyre dy universiteteve në programe të përbashkëta studimi. Sipas rektorëve, do të jenë grupet e punës ato që do të zgjidhin teknikisht gjithçka që ka të bëjë me këto programe të përbashkëta. Të dy rektorët kanë bërë me dije se pjesë e këtyre programeve studimi nuk do të jenë vetëm student nga vendi ynë, por më gjerë, ashtu siç kanë treguar se në përfundim të studimeve diploma do të jetë e dyfisht. Apo nënshkruam një marrëveshje midis Universitetit Fan Noli të Korçës dhe Universitetit Politeknik të Tiranës. Bëhet fjalë për një universitet të kalibrit ndërkombëtar, jo vetëm në rang kombëtar, por është nga universitetet më të mira, pa diskutim. Edhe në fushën e ndërkombëtarizimit, por edhe me shërbime ndaj të tretëve. Kështu që marrëveshja kuadër përfshin një shumë pika bashkëpunimi, ndërmjet të cilave është edhe programet të përbashkëta. Ne sot nënshkruam marrëveshje, gjë konkrete nuk mund të ketë, pasi do ngrihen grupe pune, specialistësh të programeve përkatëse, programe të cilat janë rrisi, që mund të jenë unikale ndoshta në vend, për të hapur konkretisht në Universitetin e Korçës. Dhe Universiteti Politeknik ka kapacitetet e duhura akademike për të na ndihmuar në këtë pjesë. Sot kam edhe një qëllim tjetër në nënshkrimin e marrëveshjes së përbashkët me Universitetin e Korçës. Natyrisht që nënshkrimi i kësaj marrëveshje sot nuk është fillimi i një bashkëpunimi me Universitetin e Korçës. Është një marrëveshje e cila synon ta ngrerë në një stadë ose në një nivel të ri këtë bashkëpunim. Natyrisht që ndryshimet që kanë ndodhur në zhvillimin e arsimit të lartë në Shqipëri, po edhe në Europë, kërkojnë një vizion të ri në lidhje me universitetet. Dhe në këtë aspekt, unë e shikoj shumë të rëndësishme që internacionalizimi, bashkëpunimi janë dy element shumë të rëndësishëm që e çojnë përpara zhvillimin e arsimit të lartë. Dhe në shkrimi kësaj marrëveshje, tregon më së miri së pari njërë bashkëpunimin, nëse ne do të varim të bashkëpunojmë i disnesh, pa tjetër që do të kemi dhe bashkëpunimin me universitetet e uaja. Universitetet e uaja, europiane, na kryojnë mundësit që ne të integrohemi më normalisht në Europë dhe të avancojmë me zhvillimin e programeve, por nuk mund të shkoj vetëm një universitet në zhvillimin e arsimit të lartë, duhet të shkojmë të gjithë bashkë. Këtë funksion ka edhe konferenca e rektorëve që funksionon si një tër, këtë funksion ka edhe kjo në marrëveshje bashkëpunimi që ne po nënshkruajmë sot. Vetëm pak kohë më parë, rektorati i Universitetit të Korçës ka votuar për bashkimin e Universitetit Fan Noli me atë të Tiranës, por pas reagimit të studentëve dhe pedagogëve gjithçka është kthyer mbrapsht. Tanë është Universiteti Politeknik ai që vjen në Korçë në programet të përbashkëta të studimit.